Vendosja a posterve zgjedhor në ditën e zgjedhjeve nuk përbën të shkelje para 30 viteve. Parësi dhe demokraci premton të kandidati par dhe i vetëm për president e Kosovës me 24 maj 1992. Mobilizimi gjithandej vendit ishte tejet i madh, kur për her të par, shqiptarve të Kosovës ju mundësua ta votonin udhëhecin e vendit në një kohë të vështirë për ta në okupimin e Serbisë. Edhe për herë në forë për vëtyrën për vete, një për të tjerë, që nga kanë vrohë e nga vrohë e nga për vrohë. Edhe më i madh ishte interesimi për ta parë nga afër votimin e atij që do merrte të mbështetje të jashtëzakonshme në zgjedhje. Me Eduard Trukitje nga populli e me fotografi nga shumë reporter të huaj, Ibrahim Rugova u përcoll tek kutia votimit. Pavarësisht pengesave nga milicia Jugoslave asaj kohe, masive sukurdalja në zgjedhje doli të jetë edhe mbështetja për presidentin nga radhët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, për të cilin votuan rreth 867.000 persona. Pak më i vogël ishte numri atyre që votuan në zgjedhjet parlamentare që u mbajtën po të njëjtën ditë. Pasi u mor vesh rezultatit që pak a shumë dihej nga të gjithë, kjo deklaratë fituesit u dha në gazetën Bujku të asaj kohe. Në këto momente ndihem shumë i gëzuar, një gëzim të cilin na e krijuan edhe gazetarët dhe vëzhguesit e huaj dhe për pak kohë u ndihem si pjesë e botës dhe si pjesë e Evropës, sepse këtu na janë ndërprerë të gjitha lidhjet. Kjo ishte një cilësi e re që dëshmon se ky popull ditë organizohet, që ditë mbaj pushtet dhe ditë mbaj shtet, ashtu si që të popullit ditë mbaj shtëpi. Pushteti serb mund edhe të vazhdoj, ende me represion e me presione, por zëri ynë do të dëgjohet edhe më shumë në bot, pasi kemi legitimitet. Si politikani më i fuqishëm kosovar dhe i njohur për lidhjet e forta me Amerikën, presidenti par i Kosovës kishte marrë urime nga 16 kongresist për të oqeanit.